Shëndetje zonja dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio infomagazines në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do jem me ju gjatë minutave në vazhdim. Shkojmë me zhvillimet kryesore, paralajmërojmë edhe intervistën e sotme në studio. Përkujtohet 19 vjetori masakrës së Reçakut, atje ku shkuan 3 liderët shtetëror, presidenti Thaçi, kryeparlamentari Veseli dhe kryeministri Haradinaj. Ish ambasadori William Walker i dhuroi një lule presidentit që ta mbajnë në zyrë për ta rikujtuar Reçakun, ai flet ekskluzivisht sot në Infomagazin. Komisioni për punë të jashtme ka proceduar për në kryesinë e kuvendit marrëveshjen për demarkacionin e kuvit me malin e zi. Ky organ i parlamentit tani do të vendos nëse do të mbahet seancë ose jo. Ish kryeministri i Kosovës Isa Mustafa është dërguar për në Gjermani për trajtim të mëtejshëm shëndetësor. Ai nuk është në gjendje të lëvizë pasi trajtoi me vonesë një grip sezonal. Edicionin e sotëm të Infomagazines se nisim me zhvillimet brenda lëvizjes së vetëvendosja aty ku ka nisur takimi i kryesisë së kësaj lëvizje bashkë me grupin parlamentar pas problemeve dhe divergjencave të shkaktuara gjatë periudhës së fundit kohore. Këtë takim po e përcjell kolegu im gazetar Besnik Tahiri, i cili do lidhet drejt për drejt me neve këtu në studion e Infomagazines për të na dhënë informacionet e fundit. Besnik, çfarë po ndodh atje? Mirëmbrëma të gjithëve, jemi këtu në lagjën Arbëria të Prishtinës, në fakt pranë selisë qendrore të lëvizjes së vetëvendosje. Tash po mbushën gati 3 orë që ka filluar takimi i lëvizjes vetëvendosje grupit parlamentar të kësaj lëvizje dhe po ashtu kryesisë së kësaj. E gjitha po ndodh këtu prapa meje në selinë e vetëvendosjes. E shohim atje në katin e dytë janë të mbledhur të gjithë njerëzit kryesor të lëvizjes vetëvendosje, duke nisur nga kryetari dorëhequr Visar Ymeri, më pas edhe pretendenti për kryetar deputeti Albin Kurti. Albin Kurti në fakt ka treguar një lloj afirmiteti me Shpend Ahmetin, kryetarin e komunës së Prishtinës, të cilët kanë ardhur së bashku, do thotë në këtë takimin i cili po tash po bëhet 3 orë që ka nisur, ndërkaq grupi tjetër, që mund të them grupi i cili nuk pajtohet me idenë që Albin Kurti të jetë kryetari i lëvizjes vetëvendosje, po flas për Visar Ymerin, Dardan Mulliçajin, Shqipe Pantinën dhe deputet të tjerë kanë ardhur në formë të organizuar këtu në takim. Nuk kam arritur që ta shoh deputetën e dorëhequr nga postet e partijakës, që është Aida Dërguti, ndërkaq këtu nuk është arritur po ashtu të shihet që është pjesë e këtij takimit edhe shefi i grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Glau Konjufca. Kushtrim? A pritet ndonjë deklarim i përbashkët, Besnik, nga zhvillimet e sotmos nga takimi, është thënë se sa do të zgjas ose ka zgjas që të shkojë shumë vonë? Kur flasim për zgjatjen e këtij takimi, është informacioni më i keq që mund ta marrin gazetarët, për shkak se një burim njëri nga deputetët që po merr pjesë në takimin e sonte ka thënë se eventualisht takimi mund të zgjahet deri në orën 10 të mbrëmjes, pra deri në 22, për shkak se kjo është hera e parë këtij lloj takimi që pas daljes në pas të çarjeve të mëdha në lëvizjen vetëvendosje, kur shumë nga deputetët dhanë dorëheqje nga pozitat partijake, po jo edhe nga do thot posti i deputetit. Na është thënë që në orën 10 mund të përfundojë gjithë takimi, ndërkaq presim që të ketë edhe deklarime të tilla, deklarime për rast se çfarë u bisedua. Natyrisht që tema kryesore e këtij takimi do të jenë se çka do të bëjë lëvizja vetëvendosje, si të arrijë që mos të ndodhë edhe ndarja përfundimtare mes grupeve, të cilët në një krah janë me Albin Kurtin dhe të tjerët janë rreshtuar duke, do thot, me ideologji të ndryshme për zhvillimet brenda partijake në lëvizjen vetëvendosje, e cila momentalisht në kuvend është grupi më i madh parlamentar me 32 deputet. Përpos zhvillimeve partijake, burimi i njëjtë që me të cilin kam folur para se të bëjmë këtë lidhje, më ka treguar se tema nxehtë, po ashtu është edhe ideja që
lëvizave të vendosje të votoj për zhbërjen e ligjit për gjykatën speciale. Për shkak mirë po këtu po ashtu është një ndarje e madhe, pasi që po sipas këtij burimi shumë nga deputetët e lëvizjes vetë vendosje janë për dhe një pjesë tjetër po ashtu do thoya këtu është 50-50 që janë kundër idesë që lëvizave të vendosje të votoj për zhbërjen e gjykatës speciale apo për ligjin për dhomat e specializuara dhe zyrën e prokurorit të specializuar. Momentalisht tash veç kemi hyrë në orën e tretë pra të bisedimeve në vetëvendosje. Shumë grupe të gazetarëve po presin këtu për të marrë një deklarim zyrtar të lëvizjes së vetëvendosje dhe do të shohim se nëse në fund këta kanë arritur që t'i kapërcejnë gjithë ato mospajtimet që i kanë dhe më pas të shkojnë si një parti, do të thoya ashtu, e bashkuar, edhe pse kjo vështirë të pritet pas gjithë atyre zhvillimeve, pas gjithë atyre polemikave që i kanë pasur njerëzit e vetëvendosjes me njëri tjetrin. Kushtrim? Besnik, ti do qëndrosh atje për të marrë informacionet e fundit, derisa lidhja do jetë e hapur, por që se ka ndonjë deklarim nga ndonjë zyrtar i lëvizjeve vetëvendosje nga njëri ose tjetri kraj. Isha bashkë me Besnik Tahirin në këtë lidhje të drejtë për drejt zonja Zotëriaj, por përcjell nga afër zhvillimet brenda lëvizjes vetëvendosje dhe takimit të kryesisë me grupin parlamentar pas problemeve të fundit. Por dy grupet e fragmentalizuara qëndruan bashkë edhe në një vend tjetër në promovimin e librit të ri të Avni Deharit që u bë sot, pra para dite, pak para se të niste në fakt takimi kryesisë me grupin parlamentar. Çfarë ndodhi atje? Marrim vesh nga kronika. Salla e bibliotekës kombëtare Pjetër Bogdani u mbush plot. Krejt ky interesim është për të ndjekur nga afër promovimin e triologjisë Avni Deharit. Gjergjat në drita për krenarësh, përkatësisht romanet Dragoji, Udhkryqi dhe Flaka Danët e Lirisë. Të tri botimet në kuadër të nismës së vitit të Skënderbeut përshkruajnë jetën dhe veprën e heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Autori tregon se për dy librat e parë u ndihmuan nga dy djemtë e tij, tashmë të ndjerë, Arbnori dhe Astrite. Këtyre të fundit Dehari tha se u akushtoi këtë triologji. Për mjedis të qetë, dhe të këndshëm, gjatë gjithë kohës sa kam shkruar trilogjin, falenderoj bashkëpunëtorin tim me Xhemila. Bashkëpunëtorin e Astritit Artën, vajzën time Albanën, dy nipat Lumin 8 vjeçar dhe Linin 4 vjeçar. Për triologjin foli edhe shkrimtari Rushit Ramabaja, për të cilën tha se bën që mesjeta të përjetohet edhe tani. Avni Dehari në romanet e triologjisë, drita Gjergjit në drita për krenarësh, në shtritë rrallë jep ngjarjet historike, duke bërë që mesjetën shqiptare ta përjetojmë si diçka krejt reale. Me peizazhet, diellin, ajrin, pasionet, dashuritë, merit, mallin, papërsitë e njerëzve të shteteve, së mos fatin në formën e të vegjël dhe të vetëmuar. Autori në gallin e pasur të personazheve, me një stil brillant, me gjetje të veçanta artistike, me gjuhën e pasur, me dënësi figurash, e çon semantikën e kësaj proze drejt kulmeve monumentale. Ky promovim bëri bashkë deputete aktivistë të vetëvendosjes pas problemeve të shfaqura në këtë parti, ndonse as nuk u përshëndetën mes vete. Avni Dehari është babai i aktivistëve të ndjerë të vetëvendosjes, Arbnore Astrid Dehari, për të cilët tha se humbën jetën tragjikisht në rrethana të errta. Nëse të ndarë në qëndrime dhe në votim është Komisioni për Punë të Jashtme që ka proceduar për në kryesinë e kuvendit marrëveshjen për demarkacionin e kuvendit me malin e zi. Ky organ i parlamentit tani më do të vendosë nëse do të mbahet seancë ose jo, detajet nga kronika. Rezultati i votimit doli të jetë i barabartë, 5 për e 5 kundër. Faleminderit. Kush është kundër? Ky ishte epilogu në Komisionin për Punë të Jashtme kur u votua nëse marrëveshja e kufirit Kosovë-Mali Zi të shkojë në kryesi të kuvendit për procedim në seancë. Vetë kryetare e Komisionit për Diplomasi Vjosa Osmani qysh në nisje të diskutimit, tha se ky trup duhet të procedoj me ujdim për demarkacionin pa dhënë asnjë rekomandim, gjë që ndodhi. Ta dërgojmë për shqyrtim, pra t'ja kthejmë kryesi, sepse kryesia pastaj vendos për seancë.
Njëjtë mendon dhe përfaqësuesi i Partisë Demokratike. Është domosdoshme që qytetarët njoftohen drejt për qëndrimet, për faktet, për argumentet dhe pastaj të vendosen. Sot minimumi duhet kjo marrëveshje të shkojë në seancë plenare. Por treshja partijake vetëvendosja Aleanca për Armërinë e Kosovës e nisma që dikur në opozitë së bashku, krijuan kauzën kundër demarkacionit, duan që të jepet një rekomandim. Ai thret ligjvënësit që të mos votojnë ujdim për vijën kufitare me malin e Zi në shkruar më 2015. Marrëveshja aktuale për demarkacion nuk është në përputhje me as tërësinë territoriale të Republikës Kosovës, as interesin e Republikës Kosovës. Ne si komision me votu me rekomandu me votën kundër kësaj seancës për këtë marrëveshje. Por shefja Komisionit të Punëve të Jashtme thotë se ata nuk mund të bëjnë një gjë të tillë, madje ajo shfaqej akuza të reja karshi qeverisë. Tu fshihen disa nga materialet deputetëve dhe t'ju plasohen vetëm disa që dikujt mund t'i pëlqejnë, unë besoj është e papërgjegjshme. Në këtë diskutim, disa u përmend se Prokuroria e Shtetit tashmë po heton pretendimet e Komisionit për kufirin në krye me shpejtim Bulliqin. Ata thonë se pararësit e tyre në këtë post të udhëhequr nga Murat Meja kanë bërë shkelje ligjore me punën e tyre për demarkim. Ke kalimi kompetencave cili do organ të ngarkuar me një mandat saktuar në Republikën e Kosovës për lënë madh. Eviosa Osmani thotë se përgjegjës nëse dalin në pa shkelje janë presidenti Hashim Thaçi e kryeministri Ramush Haradinaj. Në momentin kur Hashim Thaçi e ka nënshkruar marrëveshjen, ka pranuar atë tejkalim kompetencash dhe e njëjta gjë është bërë edhe kur është proceduar edhe nga kjo qeveri. Kur kryen punë dhe marrëveshjen e demarkacionit të dërguan tashmë në kryesi, u bë me dije se Komisioni Parlamentar për Punë të Jashtme tash sa herë ka ftuar kryediplomatin kosovar për raportim. E në rast se Behgjet Pacolli vazhdon të mos kthej përgjigje, në adresë të tij shkoi një lloj kërcënimi diplomatik. Përndryshe ne dimë edhe ndryshe, ndërsa nuk dashur. Nga që ishë kryeministri i Kosovës dhe njëherët kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, ka fluturuar për në Gjermani për shkak të telasheve me shëndetin. Kreu i LDK-s do të shkojë në një qendër rehabilitimi për fizioterapi. Mësohet se gjendja e tij është stabile, por i duhet kurohet nga një grip sezonal, trajtimin e cilit të fillojë me vonesë. Ai nuk është në gjendje të lëvizë, ndërsa për të rehabilituar plotësisht duhet të kalojnë muaj të tërë. Për shëndetin e tij u interesua presidenti Hashim Thaçi, i cili njoftoi se ka biseduar me telefon me ish-kryeministrin Mustafa, por që procedurat e trajtimit i kanë pamundsuar ta vizitojë. Për shefin ekzekutiv është angazhuar edhe pasardhësi i tij në krye të qeverisë Ramush Haradinaj, se ka qenë në kontakt me të dhe familjen për të mundësuar shërim jashtë vendit. Edhe ministri i Punëve të Jashtme i Kosovës, Behgjet Pacolli, ka dëshiruar shërim të shpejt kryetarit të Lidhjes Demokratike Isa Mustafa. Por të marrë detaje të tjera lidhem drejt për drejt me Arbresh Fazliu, gazetaren e Klan Kosovës, e cila do zhvillojë një intervistë lidhur me shëndetin e kreut të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Arbresh, lidha për juve. Po, faleminderit Kushtrim, unë këtu jam në zyrën e këshilltarit, ish kryeministrit dhe kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotit Isa Mustafa. Me mua këtu pranë është zoti Besnik Berisha, me cilin do të mundohemi, besoj që ky do na tregojë edhe për gjendjen aktuale shëndetësore të zotit Mustafa. Më herët Kushtrimi veç sa njoftoi që zoti Mustafa ka udhëtuar në Gjermani për të marrë një trajtim më të tjeshëm në një spital gjerman atje. Po na tregot lutem për aq sa ju dini cila është gjendja aktuale shëndetësore e ish-kryeministrit zotit Isa Mustafa. Faleminderit. Po, është fakt që zoti Mustafa ka udhëtuar sot në orët e paradites në Gjermani për një trajtim më të tjeshëm, ashtu siç u parafrazua edhe nga zoti Sadiku. Ajo çfarë është e ditur tani edhe një orë për opinionin është se zoti Mustafa gëzonisht në det stabil, është drejt përmirësimit gradual dhe pritën ditët me të kemi detaje më të mëdha dhe më shumë lidhur me kozgjatën e trajtimit dhe çfarë do të kërkohet tutje. Zoti Berisha, të ma mund të na thuani çfarë ka zoti Mustafa. A mund të lëvizaj? Se më herë që zoti Mustafas nuk mund të lëviz nga një infekcion që ka marrë, ka pas grip, pastaj çështja është shëndeti realisht i është komplikuar. Mund të lëviz zoti Mustafa? Ai para në Leonit siguroj këto përmes juve dhe kushdo që na dëgjon e shqan, se nuk ka as edhe një tendencë të vetme për të fshehur çfarëdo sëmundje që mund vuaj zoti Mustafa sot, ose në ditën VM, ose që ka vuajtur para një jave. Ajo çfarë është e sigurt është se zoti Mustafa është
nënshtruar një trajtimi prej një situate gripoze, pra për një gjendje gripi, e cila ka pas disa komplikime, të cilat kërkojnë ekzaminim të tjeshëm në institucion më të specializuar. Nuk flitet për asnjë diagnozë të saktë deri më tani, as ajo që interpretohet, po as nuk përjashtohet mundësia që mund të ketë më shumë se sa një status gripoze. Durimin që e kërkojmë ne nga secili, në veçanti nga mediat, është që mos spekulohet me diagnozat, mos spekulohet me tituj të ndryshëm dhe në burime të pa konfirmuara, sepse nuk ka asnjë tendencë qytetarët e Republikës Kosovës të mbahet e fshet ajo çfarë zoti Mustafa do të jetojë në ditët në vijim, pra çfarë do trajtimi, kudo që do të trajtohet dhe për çfarë do që do të trajtohet. Tani për tani zoti Mustafa thashë se gëzoni shëndet stabil, ka një humor të mirë, është transportuar si lëvizje nga pse një transport aeror i veçantë është për arsye të kësaj që janë të rëndësishme për të pasur, vetë fakti që ka pas një dyshim për një status gripoze, për një virus i cili mund vartet edhe tek persona të tjerë, është konsideruar nga mjekët se rruga më mirë do të ishte kjo këtij transporti siç është realizuar. Pra, do të thotë zoti Mustafa s'ka gjetur trajtim të mjaftueshëm këtu. Jo, nuk themi ashtu. Ose realisht mundësi që të trajtohet si duhet, çfarë do gjendje të komplikuar që ka të gripoze apo çfarë do të jetë? E përsërisim edhe një herë për masa parandaluese, masa siguruese janë ndërmarrë me qëllim që zoti Mustafa të sigurohet që komplikimet që kanë ndodhur para ca dite të mos jenë të ndonjë natyre serioze që kërkojnë ndonjë ndërhyrje më të specializuar. Kjo është arsyeja pse është kërkuar një trajtim dhe është dërguar në një qendër të specializuar në veçanti për fizioterapi që kërkohet pas kësaj goditje të këtij virusi. Faleminderit shumë zote Berisha. Kushtrim linja për ju. Faleminderit Tar Bresha që na solli detaje nga biseda me zotin Berisha lidhur me shëndetin e Isa Mustafës, kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, ish kryeministrit të vendit. Nga ana tjetër, në moshë 58 vjeçare ka ndruar jetë poeti dhe profesori Basri Qapriqi. Qapriqi ka qenë profesori letërsisë shqipe, gazetarisë dhe letërsisë përgjithshme në Universitetin e Prishtinës. Po ashtu ai ka botuar studime dhe artikuj të ndryshëm nëpër revista brenda e jashtë vendit. Presidenti Hashim Thaçi ka shprehur ngushëllime në rastin e vdekjes së poetit dhe profesorit universitar Basri Qapriqi. Thaçi ka shkruar se vdekja e hershme e krijuesit, pedagogut dhe intelektualit Basri Qapriqi është humbje e madhe për familjen, miqt, institucionet arsimore dhe kulturore, ku ai dha një kontribut të çmuar. Dhe kryeministri i vendit Ramush Haradinaj ka shkruar se vdekja e Qapriqit është humbje për letërsinë, kulturën dhe publicistikën shqiptare. Familjen dhe bashkëpunëtorët e Qapriqit i kanë ngushëlluar edhe rektori i UP-s Marian Dema dhe drejtues tjerë të institucioneve kosovare. Në vazhdim do flasim për pikën fokale që 19 vjet më parë ktheu vëmendjen e opinionit ndërkombëtar në Kosovë. Bëhet fjalë për masakrën e Reçakut, aty ku përkujtuan 45 martirët e asaj kohe. Atje shkuan presidenti Thaçi, kryeparlamentari Veseli dhe kryeministri Haradinaj. Aty nuk ka mundur të mungoj ish ambasadori i OSBE-s, njeriu që ngriti zërin për Reçakun, William Walker, i cili dhuroi një lule presidentit për të rikujtuar që të mos e harroj Reçakun dhe atë çfarë ka ndodhur 19 vjet më parë. Detajet i ndjekim bashkë nga kronika. Deri në afërsi të memorialit të viktimave të Reçakut, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ngjitet me veturë. E nga automjeti nuk zbret pa arritur edhe kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, i cili vendosi të ecë në këmbë. Kur bën bashk, nisin edhe përshëndetjet me qytetarët e mbledhur në 19 vjetorin e masakrës së Reçakut, ngjarjes e cila ktheu vëmendjen e ndërkombëtarëve tek krimi që po ndodhte ndaj popullatës shqiptare në Kosovë nga regjimi serb i Slobodan Miloševićit. Të dy krerët e shtetit vendosën kurore me lule tek memoriali i martirëve. I nduar nga këta të dy, për të nderuar viktimat e Reçakut, erdhi edhe kryetari i kuvendit Kadri Veseli. E këtu nuk mungoi dëshmitari kryesor i kësaj ngjarje të rënd, ish ambasadori i OSBE-s William Walker. Ai këtu kritikoi udhëheqësit shtetëror të Kosovës, të cilët sipas tij vetëm 3 vjetët e fundit po i nderojnë 45 martirët e rënd.
E në fjalimin e mbajtur, ai dha një dhuratë presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Me lejen tuaj, këtë lule do të ja përcjell presidentit të Republikës, që ta ruaj në një libër në zyrën e tij dhe që ta kujtojnë gjithmonë se sa e vlefshme është Kosova për kosovarët, dhe të mos harroni kurrë se çfarë ky fshat do të thotë për ditët e sotme, lirinë dhe pavarësinë në të cilën jetoni dhe e shijoni. Ky pranoi dhuratën e Walker derisa tha se Serbisë nuk do t'i harrohen krimet që bëri në vend, por i kujtoi se Kosova nuk do të ndalet nga rruga evropiane. Jemi për faktor paqe dhe stabiliteti në rajon. Shteti demokratik, shtet demokratik, ku çdo qytetar është i barabartë pa dallim etnie, kulture apo religioni. Ndërtimi i përditshëm i një Kosove të re, të përparuar, të lirë dhe demokratike, që është amaneti të rëndë për liri, çdo herë më shumë, po bëhet realitet. Edhe më i rrap në deklaratën e tij u tregua kryetari i kuvendit Kadri Veseli. Bile për masakrën ai kritikoi ashpër komunitetin ndërkombëtar. Krimin mbi Reçak, Prekas, Obri, Mej, e shumë masakra tjera ende janë të lirë. Ky është turp për drejtsinë ndërkombëtare. Mosdëshimi i kriminalëve po tregohet tepër inkurajues për ta, motiv për të kthyer prapë në vendin e krimit. Këtu Veseli pati edhe një porosi për Serbinë. Mos ta provoni edhe një herë kthehet se ma nuk do të ndalemi deri në nish. Për gjykatën speciale foli edhe Gjavit Jashari, përfaqësuesi i familjarëve të dëshmorëve. Gjykata speciale dihet për kanë do të krijohet, sepse e thamë, për ata që kanë bërë krime, për ata që kanë bërë masakra, dhe jo për luftën e drejtë dhe të pastër të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Me Serbi nuk u mor kryeministri Haradinaj, por ai kujtoi rrugën e vështirë që kaloi populli për të mbritur këtu. Deri në liri kemi shumë dhimbje, shumë vujtje, shumë flijime. Nikosisht edhe rruga jonë për shtetin tonë të Kosovës nuk është e lehtë. Nëse besojmë me të drejtën tonë, ja dalim. Më në fund, me një kronologji të pranishmeve ju drejtua Femi Mujota, ndërsa në emër të fshatit Reçak të pranishmit i falenderoi kryetari i fshatit Adem Ramadani. Me ambasadorin Walker dhe mikun e madh të Kosovës do t'jem pas pak këtu zonë e zotri në studion e Info Magazinës për të rikujtuar edhe çfarë ndodhi 19 vjet më parë në masakrën e Reçakut, por për të komentuar aktualitetin këtu. Pas pak qëndroni edhe më tutje me Info Magazinë. Zonë e zotri, rikthejmë drejt për drejt në studion e Info Magazinës, flasim sot për pikën më të rëndësishme që ktheu vëmendjen e opinionit ndërkombëtar tek ajo çfarë po ndodhte në Kosovë, tek krimet që po i bënte regjimi i Slobodan Miloševićit 19 vjet më parë, duke patur në plan të parë masakrën e Reçakut, aty ku u regjistruan atë botë 45 martir. Sot do t'jem bashkë me zotin William Walker, ish ambasadori i OSBE-s, një mik i madh i Kosovës, që jo vetëm atëherë, edhe me kalimin e kohës, deri më sot vazhdimisht ka promovuar Kosovën dhe ka qenë mik i shumë kujt këtu, natyrisht edhe përkrahas i gjithë kauzës të këtij vendi ose të qytetarëve të këtij vendi. Me zotin Walker nuk do flasim vetëm për Reçakun, do flasim për aktualitetin politik. Ne po transmetojmë drejt për drejt në Facebook në Klan Kosova, në secilën platformë të mundshme, andaj komentet dhe pyetjet tuaja janë të mirëseardhura. Mr. Walker, thank you for accepting. Zote Walker, faleminderit që keni pranuar ftesën edhe faleminderit që jeni pjesë në Klan Kosova. Kënaqësia ime. Është gjithashtu edhe kënaqësia jote. How do you remember this day 19 years ago? Para 19 vitesh. Cilat ishin rrethonat dhe cili ka qenë ndikimi i masakrës së Reçakut në të ardhmen e Kosovës? 19 years I've been thinking about Rajak. Për 19 vite kam menduar për Reçakun pothuajse për çdo ditë. E kam rrjetuar, kam shkruar, kam lexuar. I understand it from my point of view, of course. E kam kuptuar nga pikpamja ime sigurisht. And I think that Rajak, the sacrifices që sakrificat e bëra në Reçak nga fshatarët, nga të rinj, të reja, djemt, vajzat. What happened to them? Mendoj se çfarë ju ka ndodhur atyre, thellësisht ka ndryshuar Kosovën
nga të qenit një provincë e neglizhuar e Serbisë në atë kohë, në atë çfarë është sot, një shtet i pavarur, një kombi pavarur. Besoj sinqerisht që incidenti i Rachakut për arsye të ndryshme ka qua në atë çfarë është luftën, kampanjën e NATO-s, lirin dhe pas 10 viteve edhe pavarësinë, kështu që e kujtoj Rachakun shumë shpesh. A mund të themi që masakra e Rachakut ka qenë ajo pika fokale sa i përket komunitetit ndërkombëtar? Unë e them këtë, të tjerët mos pajtohen, nuk pajtohen me mua, po ka pasur shumë faktorë ndryshme që kanë quar në atë çfarë ka ndodhur, po mendoj që Rachaku pas disa viteve të informatave drejtin komunitetin ndërkombëtar për ato çfarë po ndodhen këtu dhe dëshmisë që Slobodan Miloševići dhe regjimi i tij po trajtonte popullatën e Kosovës në mënyrë jashtëzakonisht keqe. Ju e keni quajtur krim kundër humanitetit, njerëzimit, Rachakun. Cila ka qenë reagimi ndërkombëtar? Nuk ka qenë i unifikuar. Gjatë misionit tim kam pasur në zëvendësin rus, francez. Dytë ata nuk janë pajtuar me atë çfarë unë kam thënë në përshkrimin e masakrës. Në komunitetin ndërkombëtar në Evropë, madje edhe në Shtetet e Bashkuara, e di që nuk ka pasur superkraje universale për atë që kam thënë, po në departamentin e shtetit ka pasur edhe zëra që kanë thënë që nuk kam vepruar si diplomat, ka që në është dashti jam më i kujdesshëm, po unë kam vepruar ashtu siç është kërkuar, edhe kam folur për atë çfarë kam pa dhe si e kam interpretuar që në fakt ka qenë një krim kundër njerëzimit. Zoti ambasador, ende përqendroni prapa atyre përshkrimeve. Po. A e dinit në atë kohë që në një atë arme të afërt, pas 19 vite, Kosova apo komunitetin ndërkombëtar do ta bombardojë Serbinë? Nuk ka pas argumente në NATO, në BE, në OSBE, në Departament Shtetit. Ka pasur diskutime serioze në të dy anët, ku është kërkuar të veprohet diçka, mirë po ka pasur edhe zëra që kanë kërkuar të mos bëhet asgjë. Nuk ka pas mundësi që ta parashikoj nga aty që ky do të jetë apo bombardimi do të jetë rezultati i asaj. Masakra e Rachakut apo ajo çfarë kam thënë aty ka qenë në takimin e Londrës me ministrat e jashtëm të vendeve të mëdha, më vonë Rambuje, që si rezultat Miloševići nuk e ka nënshkruar marrëveshjen e Rambujes dhe si rezultat e asaj ka pas edhe kampanja e NATO-s. Me një farpike kemi menduar që do të ketë një tranzicion të suksesshëm të kontrollit të Serbisë mbi Kosovë. Atë kujtohet atë, cili ka qenë reagimi nga shqiptarët dhe serbët këtu në Kosovë? Nga cila ditë? Para 19 vitesh. Ditën e masakrës. Rachakut. Vështirë ta di. Unë kam thënë çfarë kam thënë aty. Kam pa edhe media ndërkombëtare, kam pa edhe gjerman. Shqiptarët në misionin tim kanë falenderuar për atë që kam thënë. As I go from Albanian community to Albanian community in the diasporas, which I do quite often. Kur vizitoj komunitetin shqiptar në diasporë, who can tell me exactly where mund të shoh shumë tritur shqiptarë që më tregojnë se ku kanë qenë kur kanë dëgjuar fjalët e mia. Para disa minuta folja me dikë në hotel, i cili më tha që më kujtohet që kam qenë këtu ulur duke pa televizorin në një pjesë Shtetet Bashkuara dhe e kam pa deklaratën tënde dhe sigurisht që kjo ka qenë në mirëseardhjen.
Sigurisht që ka pasur efekt, po nuk mund ta mos. Ka ndodhur. Similar to Po e keni një palto të kaltër. Cili është mesazhi? We can see it in the picture also. That's right. Aty në video e ke të njëjtën, pothuajse të njëjtën ngjyrë të jakën. Blue is my favorite color. Ngjyra ime e preferuar është e kaltëta, e kam bërë në ditë për arsye se ka qenë ftohtë edhe lagështirë e madhe. Talking to me about my blue jacket. Njerëzit kanë filluar të flasin me mua për palton e kaltër, një gazetar shqiptar në New York, i cili më ka quajtur Angel i kaltër për shkak të paltës. Po kurdo që shkoj në Reçak, gjithmonë kam palton e kaltër me vete, sot e kam bërë një të li. Sot keni ardhur vetëm për 19 vjetorin e masakrës. Po kjo ka qenë arsyeja kryesore, po ka edhe arsye tjera. Zoti ambasador, Serbia ka insistuar që masakra e Reçakit ka qenë një organizuar nga komuniteti ndërkombëtar. Kemi po të njëjtën komente edhe ditën e sotme nga politikanët sërbë. Cili është mendimi juaj rreth kësaj? When I said what I said about the event in Račak, ajo që kam thënë për ngjarjen në Reçak atë pasdite, kam thënë se qeveria e Serbisë, nëse dëshirojnë të shmangin apo të kundërshtojnë atë që e kanë përshkruar në si masakër, atër duhet të ftojnë komunitetin ndërkombëtar të vinë të hetojnë në mënyrë që të dalë me një përshkrim serioz profesional të asaj çfarë ka ndodhur. Në të kundërtën, një gjyqtar nga Nishi ka ardhur këtu. Kanë filluar të ekzaminimet forenzike të trupave, po asnjë ndihmë profesionale forenzike atje, ku me shrasi jem prishur edhe prova. Shpesh e tham që askush kush ka qenë me mua det në atë koder, ai që i ka pa plumbat, gëzhojat, apo edhe trupat me vrima plumbash. Kushdo tjetër që e kam taku nuk ka dalë me një konkludim tjetër përveç asaj çfarë kam thënë unë. Gjithkush ka qenë i shokuar nga forcat e sigurisë, kur i kanë marrë fshatarët të paarmatosur, edhe mbytja e personave të paarmatosur është krim kundër njerëzimit. Shumë politikanë në Serbi, posaçërisht zoti Dačić, ai thotë që ju jeni misionar që punon për Shqipërinë e Madhe. Kjo ka qenë media, jo vetëm në Beograd, po dhe në media të huaja. Cila është përgjigjja juaj, reagimi juaj në këtë drejtim? Kushdo që dëshiron ta shoh rezumen time, apo do të më vendos në një detektor gënjeshtrash, jam i gatshëm ta bëj këtë. Kam qenë diplomat amerikan për 40 vite. Nuk kam qenë agent i asnjë qeverie tjetër, nuk kam qenë më herët në Shqipëri derisa ka ndodhur lufta dhe kam shkuar për vizitë refugjatëve. Kryeministra e ministra ndryshëm edhe general në Beograd kanë bërë kësaj lloj pretendimesh që unë isha punoja policisën apo për ndonjë organizatë tjetër. Mirë, po kur kam shkuar atje dhe kur i kam hekur rrobat e UÇK-s dhe i kam vendosur rrobat e fshatarit, i kam rregulluar vrimat e plumbave. Atëherë mund të mos them që është masakër, po e gjithë masakra ka ndodhur në mes natës
acari madh, ravine going up to the hills, në një rocky, ice covered. 8 pjetë. There was no way I would be up there. Mbuluar me I don't like the akull. cold. But it was just Nuk ka shanse unë të kisha qenë atje se nuk e duroj ftoftin. to make it sound different from what I had described. Ata mundohen të vinë me storje ndryshme për me përshkru atë çfarë kam unë nuk kam përshkru, mirë po nuk kanë kërkuar asnjë hetim ndërkombëtar që të vi apo që të më kërkoj që qeveria e Beogradit edhe Slobodan Miloševići nuk dëshironi që vërteta të dilte dhe me vërteta në fakt doli. 19 vite pas ditës të mërshme të Raqakut. Ishit edhe sot në qarë Raqak. Si unë dijet? On almost every one of the anniversaries. Në Raqak jam pothuajse në çdo përvjetor. At home in Raqak. Aty ndihem si në shtëpi, siç e thash edhe sot. My many Albanian Kosovar friends, the shumë miq të mi shqiptar kosovar, qytetarë të Raqakut kanë ndjej për ta. Është gjithmonë e trisht të shoh monumentin, emrat me data. Njëri 99 vjeçar është ekzekutuar, një djalosh 16 vjeçar, 2 gra. That moves me, obviously. Kjo më lëviz, më shqetëson. Edhe sigurisht se sa kur shkoj i kujtoj edhe trupat. Very sincerely hope. Shumë sinqerisht shpresoj që ky të jetë ndoshta edhe udhëtimi i fundit i imi këtu për arsye se jam plakur, po shpresoj se ajo çfarë ka ndodhur në Raqak dhe rezultati pas saj, apo sakrifica e atij fshatri, shpresoj që askush të mos ta harrojë Raqakun. Prandaj edhe sot edhe dhurova lulën. Cili ishte mesazhi i lulës? A ishte spontan apo i mesazhi i qartë? Mendoj që ka qenë një mesazh shumë i qartë, e ka kuptuar çfarë po them. In the families of the fallen, there was a little girl. Në familjet e të rënëve ka qenë një vajzë cila ma dha lulën. Ka pas edhe mira lule tjetër, po ajo ma dha një lule të vogël. Për mua kjo ishte besoj një lloj falënderim për atë çfarë kam bërë, po edhe për mua kishte edhe mesazhin që mos na harro. Mendova që kjo do të jetë një mesazh i mirë që t'ja jap në zotit president Hashim Thaqit. Të them se deri para disa viteve askush nga qeveria qendrore nuk ka qenë në ceremoni atje. 3 years ago, 4 years ago, were only organized by Shtimli. Ceremonia në masakrës e Raqakut ka qenë prezent atje vetëm kryetari i Shtimit si organizator, mirë po. Ka menduar se çfarë përfaqëson Raqaku, se sa e ndryshme është Kosova nga Kosova e vitit 99. So many people have had shumë njerëz their lives open up as a result. Si rezultat si saj, ju kanë hapur jetë atyre. Before the war. Aman që është një mjedis komplet tjetër para luftës, në krahasim me pasaj para luftës. Symbol. Prandaj mendova që t'ja jap një dhuratë, një simbol i memorjes së Raqakut që mu dha nga një vajzë, në ja dhash atij. Qeverisë qendrore që të spaku të respektojmë ceremoninë e shënimit të masakrës Raqakut. Nuk e di, ndoshta atje nuk është dhënë mesazhe aty, ndoshta për shkak të përkthimit, po ky ka qenë mesazhi që do isha ta përcjellë. Ta bëj një pyetje, a është kjo kritik për klasën politike këtu? Duke di që janë ish UÇK edhe ajo çfarë kanë kaluar në vitet 98, 99. Unë jam gjithmonë kritik. Kritikoj diçka, sa herë që vinë në Kosovë. Mendoj që ndoshta pritjet nga liria dhe posaçërisht pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës para 10 viteve apo 9 viteve, pritjet e qytetarëve kanë qenë shumë të mëdha. Edhe kanë frikën që shumë njerëz nuk e ndjejnë tashmë këtë, edhe pse është ende një shtet i vërtet, një i lirë,
Kemi pasur shumë pjesëmarrës në ceremoninë e sotme, por megjithëse dhe sot kanë pasur njerëz që kanë munguar aty. There's a brain drain taking place. A lot of people are leaving the country, especially Nuk e di arsyeën, ndoshta për shkak të shterjes së trurit apo diçka tjetër, po pak a shumë jam i diskurajuar nga gjendja. Shpresojmë që të bëhet mirë, po jam i diskurajuar. Pse? Mendoj për arsye se klasa politike që udhëheq vendin aktualisht ka dalë nga lufta. Janë pjesë e asaj periudhe. Mendoj që tani është koha për shtetin që të filloj për një gjenerat të ri të liderëve politikë. Ata cilët kanë ardhur nga lufta apo kanë dalë nga lufta, ndoshta kanë humbur mundësinë për një arsimim solid në regjimin sënë. Mirë po kemi disa gjenerata të reja që kanë dalë pas luftës, cilët konsideroj që janë më mirë të arsimuar, kanë përvoja jashtë Kosovës, edhe cilë duhet të lejohet që të futën në arenën politike dhe të fillojnë për ndryshimin. Mendoj që këndo që e kanë ka takuar këto në Kosovë me disa raste, posa që ata që kanë takuar në diasporë, e theksojnë që dëshirojnë ndryshimin. Mirë po, ndryshimin për momentin nuk po e shoh. Ambassador Walker, we saw Sot në Raqaq, zoti ambasador, pam 3 lider pjesë e UÇK-s, presidenti Thaçi, kryeministri Haradinaj dhe kryekuvendari zoti Veseli. 3 këto institucione kanë pasur lidhje të drejtë për drejtë me UÇK-n. Mendon që koha atyre duhet përfundoje? Mendoj që koha është e pjekur për njerëzit cila kanë të shkuar të ndryshme, arsimim ndryshme, ekspozim të botës jashtme ndryshme. Herot e luftës zakonisht marrin pushtetin me njëherë pas luftës, po në opinionin tem edhe përvoja që i kam në vendet e tjera, ka tendenca që ata të mos jenë njerëzit e duhur për mandatet gjata. Po, mendoj që është koha për gjenerata të reja të liderëve politikë që të fillojnë të lullëzojnë. Nuk po e shoh tani, po kemi vetëvendosjen e cila është një alternative mundshme, po tani po dëgjoj që edhe ata kanë probleme. Cili është mendimi juaj rreth kësaj? Nuk kam shumë njohuri. Ajo është farë kam kuptuar është një ndarje në anën e zotit Kurti dhe të tjerë cilët mendojnë të largohen nga partia. Është lajmi i keq kë? Nuk e di. Disa më thonë që ndoshta në afat gjatë duhet të ndodhë kjo. Ka dhe dallime filozofike mes dy grupeve. Ka ndoshta dhe dallime personale, nuk e di. Një është edhe arsyeja pse atyre që kam ardhur edhe po mundohem ta gjej këtë. Mirë po për një parti politike që është rritur shumë shpejt, ka pasur ka funksionuar shumë mirë në aspektin elektoral, kanë në diasporë kanë një emër të mirë po kur po flasim tani me diasporën nuk po e kuptojnë mjaftueshëm këtë ndarje. Prandaj nuk po më me cilësu nëse është e mirë ose e keqe, mirë po e di që po ndodh. A keni ende kontakte të shpeshta me zotin Kurti? Sot e kam taku, mirë po nuk kam fol me to që nga disa muaj, herën e fundi që isha në Kosovë, e njoh Albinin për një, në fakt i njoh gjithë, po për një kohë gjatë, edhe 3 persona që i përmendet më lartë. Para disa viteve kam folë me zotin Veseli, mirë po zotin Hashim Thaçin e njoh që nga pas lufta, Ramushin njëtin, po thuaj se gjithë leadershipin aktual, mirë po mendoj që këshilla ime është të paguajmë shërbimet edhe të
kalojmë apo ti lëmë edhe të rinë të vinë të japim rastërive. Tash zvoni keni refuzuar të dekoroheni nga zoti Thaçi, a është fake news? Jo, nuk është që edhe kam refuzuar. Më është kërkuar nëse do të pranoja një medale herën e fundit që kanë qenë këtu dhe për disa arsye i kam thënë jo, aktualisht për momentin jo, nuk jam i gatshëm të pranoj ndonjë dekorim nga zoti Thaçi. Kemi dallime unë dhe ai. Again, why should I be critical? He spends a lot of Zdi pse time, duhet të jem kritik. Ka shpenzuar mjaft kohë duke dëgjuar komunitetin ndërkombëtar. Komunitetin ndërkombëtar, sipas opinionit tim, ka bërë shumë gabime këtu. Është shkaku i shumë problemeve në Kosovë që aktualisht ndodhen në Kosovë, për shembull. I think the Constitution is a badly written constitution. Mendoj që është një kushtetut jo mirë e shkruar, mendoj që duhet të ndryshohet, mu kanë thonë që nuk mund të ndryshohet për arsye ndryshme, po ka edhe arsye tjera, është sistemi gjyqësor, dhomat e specializuara, gjykata speciale. Mirë po, Hashim Thaçi, si që thash, ka ardhur si heroi i luftës, që është gjithçka në rregull. Ka mësuar natyrisht shumë që nga koha kur ka ardhur apo ka marrë mandate. Nuk e kam refuzuar medalën. Vetëm jam pyetur nëse do ta pranoja medalën edhe kam thonë për momentin jo. Përmendet gjykatën speciale, ju në fakt e përmendet i pari. Cili është opinioni jot sa i përket gjykatës speciale që pritet që dyshoj, që të hetoj edhe gjykoj rastet e UÇK-s. Tash voni kemi dikon më tepër se 40 deputet që janë quajtur për shfuqizimin e kësaj iniciative. Si e shihni situatën? Some time ago. Për gjykatën speciale kam dëgjuar tash një kohë. E kam kundërshtu, kam menduar që do të jetë gabim ta kemi një gjykatë speciale që do gjykonte vetëm krimet e luftës së UÇK-s. A janë kryer krime luftën gjatë luftës? Po për mendimin tim, shumica e krimeve janë kryer nga forcat serbe, kanë djegur fshatra, dhunë seksuale, kështu me radhë. Po këtu kemi tani një gjykatë speciale që është vetëm për shqiptarët. Në fillim kam thënë nuk ka kuptim, edhe nuk e kam kuptuar. Jam në favor të drejtësisë, po jam edhe në favor të drejtësisë për të dy palët. Pas fuqizimit të gjykatës speciale, pasi që është bërë realitet, nuk duhet të kthehemi prapa, nuk mund të themi tani opa, kemi bërë gabim. Edhe ta anulojmë. Është fakt real dhe mendoj që duhet shkoj tutje. Edhe me sa kam kuptuar, do të vazhdoj. Kemi ende mjaft kohë. Për këtë iniciativë që bazohen në 3 parti që janë pjesë e qeverisë, të cilat nuk e kanë tërhequr ende, apo nuk e kanë ndolur iniciativën e gjykatës speciale. Duhet të kuptojmë, unë nuk jam këtu për gjithmonë, kam marrë ca informacione, si që thash fillimisht kam qenë kundër, mirë po pas themelimin dhe shpenzimit të miliona dollarëve, nuk mund tani të thojmë që kemi bërë gabim edhe ta ndalojmë. Po kemi po edhe kërcënime reale nga komuniteti ndërkombëtar që mund të keni izolim ndërkombëtar. Kthehem asaj që thash më herët. Kam fajsuar mjaftueshëm komunitetin ndërkombëtar për imponimin e disa gjërave këtu në Kosovë që shpesh nuk funksionojnë në mënyrën se si ata mendojnë.
Mendoj tani se komuniteti ndërkombëtar e kanë shtyrë përpara gjykatën speciale, e kanë tani dhe tani po merren me konsekwencat e që disa persona nuk janë të kënaqur me këtë. Oh yes, next month. Tani kemi edhe ditëlindjen e 10. Po ende shteti më i ri në Evropë, ende po ka probleme në njohje. Nuk është ende e Kombeve të Bashkuara dhe pothuajse është shteti më i izoluar në Evropë. Ky është një lajm i keq. Po pajtona plotësisht. Mix-up over the special court is not helping that. Edhe miksimi me gjykatën speciale nuk i ndihmon kësaj çështje. A mendoni që mediat e huaja në nivel ndërkombëtar do të raportojnë për krimet e luftës? Shumë kohë. I'm afraid to say that Kosovo is Që merrem me këtë çështje. front pages of the newspapers of the Frikoj të them që Kosova nuk është në një nga lajmet kryesore, në mediat kryesore në botë. E vetmja gjë që është lajm sot është lajmet e këqija nga këtu. E kjo është një lajm i keq. You know, there are so many other problems in the world Ka right edhe shumë probleme në botë aktualisht që are caused by events in Washington. Disa ndodhen nga ngjarjet, si shkak i ngjarjeve në Washington. Hard to get Washington's attention if something Tani është vështirë ta tërheqim vëmendjen e Washingtonit nëse diçka e keqe ndodh këtë. Mendoj që komuniteti ndërkombëtar duhet i kushtoj vëmendje çfarë do të ndodh nëse dikush nga Beogradi ku mendon që duhet bëjmë diçka në veri të Mitrovisës. Nuk mendoj se komuniteti ndërkombëtar të reagojnë siç kanë bërë në vitin 1999. Pse? Për shkak të problemeve tjera që ka marrë vëmendjen e gjithë tjerëve. Korea Veriut, për shembull, është një çështje shumë e vështirë sesa Kosova apo Mitrovica, apo lindja mesme kështu me radhë. Nuk dëshiroj të them, por nuk jam i sigurt nëse Shtetet e Bashkuara do t'ju ndihmojnë të njëjtën mënyrë siç ka bërë në vitin 1999. Fatkeqësisht mund ta them edhe këtë. Cili është opinioni jot për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë? Edhe ky është një diçka që nuk e ndjek mjaftueshëm. Procesi i negociatave është i gjatë, është i komplikuar, dalin çështje të reja, çështje të vjetra. Gjithmonë jam në favor të negociatave, diskutimeve, bisedimeve. Mendoj që pala serbe ka pas përparësi në bisedime. Gjithkush dëshiron që Kosova to do things that maybe is not in their best interest. Ti bëj gjëra që ndoshta nuk janë në interesin më të mirë të saj dhe mendoj që kjo është për tonë të keq. I'm very worried that jam shumë i shqetësuar që parlamenti juaj, koalicioni qeveritar aktual, ka deputet dhe edhe antarë qeverisë të cilët nuk dëshirojnë që Kosova të ketë sukses si kom. E kjo do ta vështirësoj edhe më tej situatë. Kështu që për momentin nuk mund të them që jam optimist, jam i diskrajuar, po pres që gjërat fillojnë ndryshime. Kam menduar që do të fillojnë ndryshime me zgjedhjet e fundit, nuk ka ndodhur, pothuajse i njëjti leadership, i njëjti koalicion është formuar. Brenda disa dite, sa do të jem këtu, do të mundohem të gjej opinionin e përbashkët këtu, edhe do të bëj disa vretje, do vazhdojmë nga aty. Zoti Voke, në perspektivë nuk dukeni optimist gjenit fqinji mirë përket Serbisë dhe Kosovës, apo njohjen mes njëra tjetrës si shtetet pavarura. I find it difficult to believe that Kosovo would not recognize Serbia. Nuk besoj shumë që Serbia do ta njeh Kosovën. Is about to recognize Kosovo. Apo edhe kundërta. With no një proces i gjatë, end in sight.
pa ndonjë përfundim të qartë. Pyetja e fundit, cili është mesazhi juaj për popullin e Kosovës në këtë 10 vjetor të pavarësisë? I guess after today and handing the rose to pas dhurimit të lulës për trendafilit të Zotit Thoqi, mesazhi im është mos harroni Raqakun. The people of this place went through to achieve liberation. Ju ka ndodhur aty njerëzve për arritjen e kësaj lirie dhe kësaj pavarësie dhe sakrificën e shumë njerëzve tjerë, jo vetëm fshatarëve të Raqakut. Nga njerë është e thjesht që të harrojmë gjërat e tilla. Me fillimin e familjes, apo edhe shkollimit e kështu me radhë. Kemi shumë tri, takoj 3, 16, 17, 18 vjeçor në rrugë, ata nuk e dinë çka është Raqaku. Që shpresoj që çdo kush s'poku të di për Raqakun, ndoshta edhe mos ta kujtojmë si një ngjarje e dhunshme, po ta kujtojmë si një piknisje e pavarësisë së këtij vendi. Kur ishim në trita, ishim në të ardhmen e ndritur Kosovës. Padyshim, keni trinj shumë të mençur. A foundation up in Jakov the last time I was there. Kam vizituar herën e fundit që kanë qenë një fondacion në Jakov. In Pristina, where 5-6-year-old kids are learning how to program. 5-6 vjeçar cilët kanë bërë programime, kanë ndërtuar automjete elektrike, kanë ndërtuar printer 3D. 3 fëmijë 6-7 vjeçar. Kjo është e ardhmja dhe shpresoj që dikush ta mbajë këtë gjallë edhe t'i lëmë anash pak politikën. Shpresoj që gjithë politikanët e këtij vendi, cilët dëshirojnë që Kosova të ketë sukses, të bashkohen veç një herë, edhe t'i thojnë qytetarëve të Kosovës që ne jemi këtu të punojmë që Kosova të jetë në një vend i mirë. E kjo nuk ka ndodhur faktikisht. Secila parti ka mesazhin e vet. Shpresoj që t'i shoh një herë s'paku një herë vetëm bashkë. Faleminderit zoti ambasador, faleminderit që ishin në Klan Kosovë, kënaqësia ime. Faleminderit zona zotëri që qëndruat me neve, ishim bashkë me ish ambasadorin e OSB zotin William Walker, mikun e madh të Kosovës në 19 dhjetorin për kujtimin e masakrës Raqakut që ktheu vëmendjen e opinionit ndërkombëtar për atë çfarë po ndodhte atë botë në Kosovë dhe që për shumë kënd solli edhe bombardimet e NATO-s këtu në Kosovë që rezultuan më pastaj edhe me shtlirim. Faleminderit shumë që ishit me neve. Mirëmbëngjes.